Dy gra mbetën të plagosura pasi u përplasën nga një makinë mes ditën e kësaj të shtune. Ato ishin duke ecur përgjat aksit rrugor që lidh qytetin e Fierit me fshatin Kolonjë kur u goditën nga mbrapa nga një automjet, I cili u përplas më pas edhe me murin rrethues të një banese. Nga goditja e fort, njëra nga këmbësoret mori plak të shumta në trup dhe u transportua në gjendje të rënd drejt spitalit të Lushnjës. Shkak për aksidentin, dyshohet të ketë qenë shpejtësia e lartë.